në bas të niveli të kualitetit të hoteli, po përflasim për çmime mesatare 50-60 euro, ju do të paguani 2 net, pra në rastin kur është 50 euro, paguani 100 euro, dhe fitoni nata e tretë është falas, domethënë. Por shire dhe mëngjesin, besoj, jo? Po pa tjetër, pa tjetër. Gjitha hotelet e kanë të përfshirë mëngjesin. Po, sot kjo është ajo çfarë Vlora e ka kthyer tradit.